Ajo që duhet të shtyhet përpara nga Bashkimi Evropian është normalizimi i Serbisë. Ky është procesi i nevojshëm sot. E normalizimi saj do të thotë që ky shtet të kalojë nëpër procese që kanë kaluar dy vende pas luftës së dytë botërore. Për shkak të luftrave dhe krimeve të kryera, Gjermania kaloi nëpër procesin e denacifikimit, ndërsa Japonia nëpër procesin e demilitarizimit. Por kemi edhe rastin e Irakut të sotëm, i cili po kalon nëpër procesin e debaftifikimit. Nëpër cilin proces ka kaluar Serbia që të shkëputet nga e kaluara? Që ky shtet të bëhet normal, duhet të kaloi nëpërmjet defashitizimit. Duhet të krijojë komisione të së vërtetës dhe populli serb të bëj katharsisin. Serbia ende nuk ka kërkuar falje për krimet e luftës, gjë që do të thotë se politika dhe populli atje mendon se kanë bërë mirë që kanë vrarë njerëz, ndërsa kërkim falja do të ishte minimumi, pasi ajo nuk i kthen në jetë ato që ju a mori jetën, mirë po do të ishte vetëm një hap moral. E pra, qeveria Kosovës që na ka sjell këtë rezolutë ka kuptuar gabim këtë proces. Në vend që të kërkoj nga Bashkimi Evropian normalizim të Serbisë, e fut veten në një thes me ato që ka kryer krime dhe genocid, që ka abuzuar në të shkuarën. Kjo rezolutë e tredhur është shumë jo dinjitoze dhe mbi të gjitha nuk paraqet vullnetin e popullit të Kosovës. Është një rezolutë servile që në të vërtetë qëllim përfundimtar ka qëndrimin në pushtet të atyre që e propozojnë. Është interesant se si çdo proces pozitiv që ndodh me Kosovën, kjo qeveri e paaft e neutralizon apo e kthen kundër vetes. Të njëjtën gjë ka bërë kur gjykata ndërkombëtare e drejtësisë legjitimoi shpalljen e pavarësisë të Kosovës. Çfarë bëri qeveria, më një herë pasaj hyri në bisedime. Edhe tani, që për herë të parë Bashkimi Evropian i çoi mesazhin e qartë Serbisë se duhet të njohë integritetin territorial të Kosovës, qeveria propozon të hyjë në bisedime pas një kusht. Mos harrojmë gjithashtu se marrëveshjet arritura në Bruxelles, që kjo qeveri paraqiti si pozitive, nuk po respektohen. Pra, qeveria hyjë në bisedime për të arritur marrëveshje që qeveria nuk i respekton, që Serbia nuk i respekton. Është tepër e çuditshme se si qeveria kërkon ta bëjë Kosovën servis të një shteti tjetër, e jo i çfarë do shteti, po i një shteti që vrau e masakroi për një shekull. Në fakt, këtu ka nevojë për normalizim dhe qeveria ka nevojë të normalizojë raportet me opozitën, të zhvillojë dialog të brendshëm dhe të sillet si qeveri demokratike dhe jo autokratike siç po bën aktualisht. Dhe në fund kam një pyetje për kryeministrin, se si u bë që qeveria e tij ka dhënë leje që materialet e filmuara të bisedimet në Bruxelles, që janë zhvilluar në Bruxelles, të shfaqen në publik në formën e një dokumentari, ndërkohë që në parlamentin e Kosovës nuk ka pranuar ta njoftoj për përmbajtjen e tyre. Është një material për 80 orësh filmime nga bisedimet në Bruxelles, që tashmë gjendet në duart e një produksioni privat, për të cilin kam informacion se kur shfaqet do të bëjë një show shumë të madh. Faleminderit.